nuk duhet merrem me raste individuale, kështu me rastin e Sopotit. Ku janë ata njerëz? A janë burg? Janë jashtë. Ku fshar jashtë? Sopotës. Burgjeve janë, o. Jemi Djem tan po i mbajnë pa faj në burg, thon familjarët. Jemi të pafajshëm. Jemi të pafajshëm. Sa herë po dëmë ato në ketë Evropa u quhe. Janë pafajshëm, dy vetë këtu pesjellin këtë rol, tri por jetima që i ruën, se dy vllazni ka në burg. Edhe katër i ka të vetë, s'ka bukë me hongë. Por i zotë Zotit, Aleametit, Branko Cervenkovskit, edhe Grujevskit, mi thonë. Por i zotë Zotit, mos na lodhni, në pas mi faj dishka, ne dvinë të uzmin tavolin, po na duhet ka të undi për jelëshurbe, dhe gjavë me nuk po liftojmë. Nuk po liftojmë me dhe gjavë. Për lipi, vetë drejtësin tërë për lipi. Idriz Jahiu, babai i Selman Jahiu, që është dënuar dhe ndodhet në Arati, thotë se gjali i ti dhe bashkëfshatarët tjerë janë të pafajshëm. Në me shtetë në pushtimi me vlata që shpëdojnë vetë për vendosin, gjë këta janë pafajshëm, janë vetëm që asë një kësë ka të lijet në këtë punë. Që shtatë dhe djallin të shpi jasë se kanë po, asë asë si. Shka e po, a i si burë kësi si mësë më konë shpi. Edhe s'ka qenë të shpia kur ka ndohë kja heqë. Po që që ta mujnë e bojnë, edhe kush me bojnë pe bojnë këtë tantë. Nana e të dënuarit Shaban Limani, Fatime Limani, e indinjuar thellë për vendimin e gjykatës së apelit, thotë se djali i saj dhe bashkëfshatarët janë të pafajshëm. Kërkojmë lirimin e tyre, kërkojmë që djemtë të na kthehen pranë fëmijëve të tyre që po i presin për çdo ditë. Më përsit me liru, se janë pafajsh. Çfarë të përsit, më dishën përsit. Më liru, s'kan kurrë, kur pafajsh s'kan bë. Më pse kanë mund, kanë mund, kanë mos kurrë s'kan bë. Nuk pe dimë as kurrë s'kan bë. Ku kos po kanë çikë mëna e kumbad. Ta sopot s'kan bë asnjë. Ndërsa Hazret Sulejmani shpreson se gjykata supreme do t'i merë parasysh dëshmit dhe t'i shpallë të pafajshëm baban e ti, vëllan dhe të gjithë bashkëfshatarët. Vendimin e gjykatës së apelit vlerësojmë një vendim katastrofal, jo vetëm për bashkëfshatarët tonë ose për familjarët tonë, po për gjithë popullin shqiptar. Po ta shpresojmë për gjykatës së supreme se çka do të ndërmirët. Shpresojmë që do të marrin vendim në favor tonë. Kryetari i gjykatës së apelit në Shkupi Jordan Mitrinovski dje konfirmoi se trupi gjykuës për rastin e Sopotit në gjykatën e apelit kishte vërtetuar akt gjykimin e shkallës së parë, fajsinë e banorëve të Sopotit të dënuar me mbi një shekull burg.